Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve në këtë edicion informativ do të ndiqni. SPAK akuzon zyrtarisht për shpërdorim detyre ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu lidhur me çështjen Gërdeci, ku nga shpërtimi i municioneve humbën jetën 26 persona. Pasi ju komunikua akuza, ai tha se gjithçka ka prapavi politike. Në vilën qeveritare ka nisur prej një ore takimi kryeministrit Rama për paraqësues të partive shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Pjesë është bërë edhe ministrja e punëve të jashtme Olta Gjashka, ndërsa Vizia Besa ka refuzuar ftesën e Ramës. Zyrtarja e shtetit Alda Klosi deri në 17 gusht të vitit 2022 nuk ka deklaruar në ILDKP shumat e parave që pastruesja Rozeta Dobi ka vjedhur në banesë. Në gusht të vitit që kaloi, Klosi ka dorëzuar deklaratën e fundit dhe të plotë të pasurisë, ku nuk janë deklaruar para në banesë dhe as bijuteri. Report Televizion siguron videon nga momenti kur 36 vjeçari arrestuar mbrëm Antonio Leka ndodhej në një servis makinash i armatosur. Nga videoja duket qartë që 36 vjeçari mban një kallash në dorë dhe bën provë. Oscar, dirigjenti italian Giovanni Pompeo, rëfen muzikën e kinemasë kompozuar nga John Williams, që do të luaj sot me orkestrën e operas.